Kemi një komunikim Skype tani me dizajnatorin dhe shefin e sektorit të arbitrimit pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, Sokol Jareci, ish arbitrin e FIFA. Sokol, përshëndetje. Përshëndetje Gerdi. Po, tani jemi gati. Atëherë kemi folur edhe pas here, po fillimisht ajo që më ka grishur pak këto kohë edhe gjatë postimeve në rrjetet sociale, kemi të bëjmë me kërkesën e institucionit për të afruar sa më shumë dhe për të pasuruar, le të themi, klasën arbitrale. Realisht për çfarë bëhet fjalë, për vijimin e projektit të këtyre viteve për Akademinë e Arbitrimit, apo kjo lidhet me, le të themi, grupin jo shumë të madh të arbitrave aktual që dispononi? Ne jemi në vazhdën e projekteve të akademive, do ne jemi në prag të fillimit të Akademisë 4, por e cila përkon edhe me zvoglimin të themi të numrit të arbitrave, për shumë arsye, dhe arsyet i dim tashmë se njerëzit po emigrojnë dhe një pjesë e këtyre janë edhe nga klasa arbitrare, të cilët kanë emigruar dhe ato si shumë persona tjerë. Një nga arsyet e tjera është sepse gjatë këtyre viteve të fundit, Federata Shqiptare e Futbollit nëpërmjet projekteve të shumta ka rritur edhe numrin e ekipeve, gjë e cila ka bërë shumë të vështirë që arbitrat të jenë prezente në të gjithë këtë numër ndeshësh, sepse thashë edhe numri i ekipeve është rritur në mënyrë drastike, çka në një farë mënyre në pjesën e arbitrimit e ka gjetur jo shumë të përgatitur. Kështu që ju me të drejtë e cekët që në rrjetet sociale ka një sulm, ka një agresivitet në thojza të themi, për një fushatë rekrutimi të arbitrave të ri, dhe për këtë arsye ndoshta edhe ne do të bashkëbisedojmë për këto minutat në emisionin tuaj, për cilët unë ju falenderoj. Absolutisht po, natyrisht edhe në formatin e mbrëmjes, ku është formati bazik për kampionatin, për të përcjellë të njëjtën intervistë. Sokol, realisht, nëse të bëj një pyetje të drejtë për drejtë, pse unë duhet, po zhvishem nga momenti i detyrës që kam, po nëse do isha një ish futbollist apo një student, pse duhet të vi dhe të bëj arbitrimin? Apo realisht në çfarë kushte zhvi dhe federata çfarë më suporton? Me të drejtë Gerti, kjo është një pyetje të cilën ne e shtjellojmë më një herë në momentet që ne përballemi me persona të cilët ne duam t'i rekrutojmë si arbitra, pra pse duhet të jeni arbitra? Në radhë parë, të qenurit arbitër është të qenurit sportist, sepse bëhet një jetë totalisht aktive, një jetë e ngjashme me shumë sporte, një jetë e cila të gjithë të rinj që do të bëjnë, pra këtë profesion do të përballen me programe të ndryshme trajnimi, të cilët janë nga dita e parë deri në ditën e fundit të javës, duke përfshirë edhe ditët e ndeshjeve. Pra për të qenë pjesë e jetës aktive sportive. Gjithashtu të qenurit arbitër reflektohet në disa aftësi që personat duhet të kenë, si për shembull puna në ekip, niveli i komunikimit, pra rritet niveli i komunikimit me personat. Një pjesë shumë rëndësishme është të qenurit lider, pra sepse e dim që arbitri është një lider në fush, pra janë disa përcaktime të cilët të rinë nuk mund t'i gjejnë ndoshta edhe në pjesë të tjera ose në profesionet të tjera që ato kërkojnë të bëjnë. Dhe e që është më kryesorja, është një profesion, tashmë e konsiderohet profesion sepse shumë federata sot në Europë e kanë kthyer në profesionalizëm arbitrimin. Ndoshta ne nuk jemi akoma në bazën e të qenurit profesionist si arbitër, por ajo që është theksoj edhe një pjesa kryesore, ajo është një profesion tashmë në Shqipëri i mirë paguar. Donë krahas shumë profesioneve të tjerë, dhe të qenurit arbitër ka një pagesë relativisht të mirë, duke krahasuar gjithmonë me pagesat të cilat janë sot në tregun shqiptar. Por kemi të bëjmë edhe me një panoramë tjetër, Sokol, në raport me vitet e mëparshme, apo në raport edhe kur ju nuk e kishit lënë ende Bilbilin, ku është ulur pak agresiviteti, është minimizuar pjesa e dhunës, çka i largonte dhe i mbante pak larg nga frika ata dhe që mund të kishin dëshirë të afroheshin.
Po, pa tjede, ju jeni dëshmitar, sepse e prekni çdo javë, pjesën e kampionateve, jo vetëm kategoria superior, për të gjithë aktivitetit futbolistik që sot organizohet nga Federata e Futbollit, nuk kam atë agresivitetin e dikushëm, njerëzit, duke përfshirë prindrit, janë ndërgjegjësuar, sepse nuk shkohet më me pjesën e dhunës, kemi të bëjmë me sport, dhe dhuna sport është totalisht e papranueshme, janë disa raste sporadike, por e përgjithshme është jemi në një situatë, në një ambient mjaft pozitiv, që të rinë të vinë dhe të akomodohen pranë akademisë arbitrimit. Realisht Sokol, e ceke pak, po hasni vëshirësi që nga kategoria le të themi e dytë, e tretë, e më tej pastaj tek mosha, tek të rinjtë, deri tek Sunday Liga apo edhe Calcetto, sepse dhe ato duan gjyqtarët e tyre. O, patjetër, do të thash, është një numër shumë i madh ndeshjesh që Federata e Futbollit sot organizon. Është një bum aktivitetesh në këto 2-3 vitet e fundit, të cilave nuk i përkon numri arbitrave, sepse nuk është e thjesht të rekrutosh një arbitër. Mund të ngresh një ekip futbolli, fëmish, mund të afrohen 20-30 fëmijë, por është shumë e vështirë që ti të rekrutosh 1-2 arbitër, sepse akoma mbetet ai imazhi të qenurit arbitër, një profesion akoma i vështirë, i cili në momentet caktuara edhe protestohet në mënyrat të ndryshme. Pra, kjo e bën pak të vështirë. Po thash, pjesa kryesore është numri aktivitetet shumë të mëdha. Për këtë arsye ne duam të fillojmë të kemi filluar agresivisht edhe njëherë theksoj një fushat e cila ka filluar në mënyrë pozitive në Tiranë, por ne kemi një nevojë të jashtëzakonshme për rekrutimin e djemve dhe vajzave, jo vetëm në Tiranë, por sidomos në rrethe. Kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme, Sokol, por kam përshtypjen që një element bazik është, le të themi, Federata është gjatë në një memorandum bashkëpunimi me Universitetin e Sporteve, por edhe me entitetet jo publike, le të themi universitetet private, sepse realisht Universiteti i Sporteve apo katedrat respektive nëpër qytet, nëpër rrethe, mund të prodhojnë këtë që ju kërkoni, apo mund të rekrutoni, mund ta keni si terren rekrutimi pikërisht këtë stacion. Patjetër, universitetet, në veçanti Universitetet e Sporteve, kanë qenë objektivi kryesor i joni, sepse aty janë të mbledhur të gjithë personat të cilat sot luajnë një pjesë, një përqindje shumë e madhe atyre që sot luajnë futboll. Por dëshira jonë dhe ajo që ka kërkon futbolit sot është rekrutimi i arbitrave të filloj në moshat sa më të vogla, dhe në tjetë paralelisht me ato të cilët sot luaj në moshat 13-14. Dhe ne e kemi vendosur atë barën të themi të moshës të rekrutimit 14 vjeç deri 22 ose deri 23 vjeç. Pra është i mosh ku një lojtarët të cilët nuk arrinë ato nivellet shumë klarë të qenurit lojtarë, të rikthehen dhe t'jenë pjesë e futbolit, por në këtë rast t'jenë pjesë e futbolit duke marë pjesë në akademinë arbitrim. Me gjitha të, nuk mjafton vetëm, le të themi, agresiviteti nga qendra në këtë fushat, por duhet shkundur pak edhe pjesa e angazhimit të kolegjumeve në përrethe, Sokol. Jo vetëm kolegjume, sepse kolegjume të themi kanë qenë aktive, por tashmë me këte organizimin e ri që i ka federata me zyrat e reja rajonale, është një nga detyrat prioritare të tyre zyrave, gjithmonë në bashkëpunim me kolegjumet dhe në bashkëpunim me akademit e të gjithë klubeve, sepse ne kërkojmë që të nxjerrim arbitra nga akademit e fëmijëve, ashtu si që dalin futbolista, ne kërkojmë që në akademit e fëmijëve të rekrutojmë ato arbitrat e vegjët që pasajt i kemi edhe për një kotë gjatë në arbitrim. Ky është një nga ato projektet e reja, po themi që ne si federatë, si sektor arbitrimi kemi tashmë për Akademinë Arbitrimit 4. Pra, zyrat rajonale në bashkëpunim me kolegjumet të jemi prezent, jo vetëm atë që ju thatë në për universitetet, po të jemi shumë prezent në për akademit e futbolit. Dhe kjo është rëndësishme. Sokol, nga përvoja, nëse unë filloj sot, i nënshtrojem, le themi, pjesës akademis, pra i sa është, sa ko do t'i duhet një elementit mirë që e ka me angazhim, ka sinjale, ka të dhëna, sa ko i duhet deri në emrimin e parë në superiore?
Gerti, kjo është pak subjektive, sepse është ti e cege pak. Donë, kjo është në varësi të talentit që kanë personat. Dhe unë këtu mbështeten fort tek personat të cilët janë aktiv sot në futboll, djemë dhe vajza. Sepse ato që janë futbollist ose ish futbollist kanë shumë thjesht për të bërë profesionin e arbitrit, sepse për një farë kohë ose për një kohë shumë gjatë kanë qenë fushë dhe donë, e kanë shumë të thjesht e identifikojnë ato problematikat që mbulon arbitrimin, pra faull, njoja e faullave, kornet, penaltit, etj. Në ndryshim me një person i cili nuk ka qenë aktiv në futboll, vjen nga një botë totalisht tjetër, dhe aty pasaj ndahen ato që janë talente, nuk mund t'jap dot një vit, pra në shumë, për të thënë që sa shpejt Gerti Çerçani do t'jetë arbitër në kategorinë superiore, por një, po themi, për një 7 deri në 8 vjeçar, një arbitër i cili ka qenë pjesë e futbollit, mund të shkojë në kategorinë superiore, dhe unë këtu du të sjell një shembull konkret. Mos është shumë 7 Sokol, shumë vite 7, se sa i mbetet pasaj për të operuar, duke qenë se vetë ma ke thënë erpasere që politika e UEFA-s është që duan arbitra të rinj. Gerti, unë i referohem tash lojtarve të cilët për disa arsye largohen nga fusha futbollit dhe vinë tek arbitrimi, që do thotë mosha 22, 23, 24, një lojtar i cili dëmtohet dhe nuk mund të jetë më pjesë e futbollit, mund të kalojë në arbitrim. Kjo është e vlefshme edhe për ato të tjerë, do në mosha 17-18. Që unë po thash një herë, po t'jap një rast konkret, arbitri finales së botërorit Simon Marshniak ka qenë një futbolist i kategorisë superiore në Poloni, i cili dëmtohet, por që me një dëshirë të madhe për qenë pjesë e botës futbolit, kalon me një herë të bota e arbitrimit, dhe ka kaluar në moshë 23 vjeç. Dhe kini parasysh, donë Simon Marshniak, në basë një periud dhe 10 vjeçare, mos gabojnë ndoshta, bëhet protagonist me të qënurit arbitër i finales kampionatit botërorë. Do në thashe dhe, është shumë e thjesht për personat të cilën vinë nga bota e futbolit për qenë të sukseshëm edhe në botën e arbitrimit. Ju do të vazhdoni, Sokol, me atë sistemin e mentorve për ato që i quani arbitra që, okej, kanë perspektiv, po që kërkojnë një mentor për t'i ndjekur? Pati, Gerti, ato janë disa projekte të sektorit arbitrimit të cilat lançohen nga UEFA, dhe ne izbatojmë me përpikmëri sepse janë pjesë e konventës arbitrave, kështu që ne si sektor gjithmonë jemi të fokusuar tek, po themi, arbitra talente, sepse kemi edhe personat e dur për të ndjekur këto arbitra dhe për një periud një ose dy vjeçare, për të dhënë atyre më të mirën që ato të kalojnë dhe të kenë një karierë sa më të suksesme në një kohë të shkurtër. Dhe për të mbyllur, Sokol, kur planifikohet, kur e keni planifikuar për të nisur Akademinë e 4, numër 4? Akademia do të filloj në fillimin e muajt mars, pra do të mbyllim fushatën e rekrutimi dhe në fillimin e muajt mars përsaj do të fillojnë leksionet nga Akademia e Arbitrimit, leksionet të cilët mund të jenë online, për ato të cilët janë nga rrethet, por gjithashtu edhe face to face, pra gjithashtu live në këtu në ambjendet e Federatës Shqiptare Futbolu, për gjithë ato cilët kanë mundësi për të ndjekur live këto leksione. Sokol, faleminderit, do kemi mundësi tjera, edhe për ta kuruar shumë të tepër, një histori tillë, sepse është diçka e bukur, është nevoja për arbitrat mirë, për element mirë, që të mendojnë të bëjnë karierë, edhe pa u cënuar rrugës nga këto, le të themi, problematikat e ndryshme që në fundit kanë ardhur në minimizim përsa ko dhe vari i kanë zjeri e shloje. Faleminderit. Kërët gërët dhe ju për mështetja. Ishte kënajsi që me Sokol Jarecin, shefin e sektorit arbitrimit Federatën e Futbolit,